dhe se këtë e ka bërë në mënyrë që të nxit incident. Pra e ka porositur tabelën ashtu që të jetë pa gjuhën shqipe në mënyrë që kjo të fabrikojë incident. Kjo është pretendimi i kryeministrit dhe të Vlenit. Ndërsa në rastet tjera është se faktor të cilët janë të afërt me BDI-në, të cilët, duke qenë se BDI-ja ka qenë 22 vite etabluar në të gjitha institucionet, ka njerëz të vetë, ka strukturat veta, do më thonë janë ndryshuar udhëhecit, mirë po për një periudhë 40-50 ditore, atër kur ndodhi ai incident, aq kishin kaluar nga formimi qeverisë, kjo qeveri nuk ka arritur që të etablohet me njerëz të vetë në për institucione, pra pretendimi është se njerëz të BDI-s i shkaktojnë apo i skenojnë në situata të tilla që pastaj kjo partiti përdor për propagandën e vetë politike. Po, ky është natyrisht interpretimi im i pretendimeve të faktorëve politik. Po, zonjë Biu, kryeministri fret gjithashtu edhe për pretim, për element politikës, por jo vetëm. Cilët janë ato dhe për çfarë po hetohen? Kryeministri i ndërlidh hetimet që po ndodhen rreth keq përdorimeve të cilët i kanë bërë eksponentë të lartë politik të qeverisë LSDM-BDI, e të cilët mundohen duke krijuar incidente të këtilla të krijojnë mjegull i cili do të shpërqendronte opinionin nga ajo që ai pretendon janë hetime për raste të kriminalitetit dhe të keq përdorimeve të pozitës dhe përdor edhe disa shembuj duke implikuar se ekziston hetim i cili është në stat të avancuar në këtë moment. Zonjë Biu, përse u rikthye tani debati për gjuhën shqipe, për rëndësinë e saj, për pozicionin që duhet ketë në Maqedoninë e Veriut? Për shkak se është një temë e cila është dominante në nga këndvështrimi i raporteve të, do kisha thënë, të brishta ndër etnike në Maqedoni, është tema kryesore, kardinale e qeverisjes së BDI-s gjatë këtyre 20 viteve dhe e cila kulminoi me atë që kjo parti pretendon të se është zgjedhje e përfundimtare e situatës, pra zyrtarizimi gjuhës, por si të shohim, ky zyrtarizim as nuk është i zbatuar plotësisht, a edhe kur zbatohet, krijon hapësira ku paraqiten konflikte. Pra vendosja e një tabele në cilën mungon të gjuha shqipe, është një shkas i tillë, mirë po duke pasë se në Maqedoni ka 17 vendkalime kufitare, në 5 nga to, duhet të ketë mbishkrime dy gjuhësore, këto janë 5 vendkalimet në zona ku jetojnë shqiptarë. Kjo tregon se shqipja nuk është megjithatë e barabartë me maqedonishtën, do ishte e barabartë po të ishte situata si në Kosovë ku serbishtja është e barabartë me shqipen. Dhe bile edhe NATO 5, edhe pse ligji vlen nga viti 2019, dim se në disa nga to asfare nuk është vendosur tabela. E tashtu kemi një rast ku një tabel është zavendësuar me një tabel tjetër, një tabel ku ka pas gjuhë shqipe, është zavendësuar me një tabel ku nuk ka gjuhë shqipe, dhe këtu natyrisht se kjo është mëse e mjaftueshme që në Maqedoni të nxehen gjakrat dhe të bisedojmë për karakterin e Maqedonisë, për ardhmërinë e Maqedonisë kështu me radhë. Ja ka që është e brisht ky kohabitacion ose ky bashkëpunim ndër etnik në një shtet multietnik siç është Maqedonia. Po, në fakt, dhe kjo nuk është natyrisht hera e parë që... Po, patjetër, as i përsëritur, incidentet treguan se vërtet gjuha shqipe është e brisht, po si e shikon fatin e saj, zotin e Biu, nga tani e tutje, duke qenë se debati është rikthyer, siç e thatë edhe ju, edhe çdo ditë prodhon, le themi, informacione të reja, qëndrime të reja përsa i përket të gjitha arenës politike në Maqedoninë e Veriut. Se duhet t'i themi dhe t'i përshkruajmë gjërat ashtu si që janë. Edhe pse PR-i i partive shqiptare ishte i till që pretendon të se gjuha shqipe është e barabartë, tani e shohim se nuk është e barabartë. Duhet partit dhe establishmenti politik shqiptar të jetë më i sinqert me votuesin e vet dhe me shqiptarët, dhe t'i spjegoj se
gjuha shqipe, edhe pse ka përdorim të zgjeruar, Maqedonis nuk është gjuhë barabartë, është në plot raste gjuhë përkthyer. Gjuhë përkthyer nga maqedonishtja, po, edhe media madje cila përdoret e përkthejnë apo jo çdo informacion që qarkullon në përditshmëri në gjuhën shqipe. Institucionet absolutisht i përkthejnë gjuhën maqedonase dhe e servojnë në gjuhën shqipe, pra nuk përdoret si gjuhë direkte zyrtare. Dhe në kuptim të shtrirjes përdorimit saj, përdoret vetëm në zonat ku jetojnë shqiptare, kjo është pra Shkupi dhe Maqedonia Perëndimore.